në të njëjtat kushte, në rastin e çështjes Dako e ka kthyer pa kërkim të palës. Çështjen e ka kthyer për plotësim hetimi, ndërsa në rastin konkret e dërgoi çështjen për gjyq. Dua këtu të theksoj me forcë rastin që kjo pavlefshmëri po mban prej 2 vjetësh zotin Jomar Maltezi në kushtet e arrestit shtëpiak, dhe zotin Berisha pra aq kohë sa ishte në arrest shtëpiak, por kjo si pasojë e kësaj vendimare të paligjshme të kësaj gjyqtare. Pra, Rama nëpërmjet agjencisë tij GKK-os e realizoi edhe këtë fazë të paraprake për ta dërguar çështjen në gjyq. Dua t'ju sqaroj që së fundmi gjykata e lartë ka hapur një praktikë të cilën dua ta denoncoj publikisht në kundërshtim me ligjin, se ndryshe duhet ndryshohet ligji, që thotë se seanca paraprake nuk mund ta pushojë çështjen, po ta çojë gjyq ose ta kthejë mbrapsht, sepse gjykata e themelit ajo që jep vendim në lidhje me fajsinë ose jo. A thua se ne nuk e dinim këtë dhe ligjvënësi nuk e ka pas parasysh. Këto janë tentakule, janë metastazat, e kupton, ligjore që kanë kapur gjykatën e lartë e kushtetuesen, por ua them për dijenin tuaj, ky ishte vendimi i sotëm dhe ishte më shumë një rekomandim skolastik, një citim dispozitash nenesh që mendoj këto janë për të studentët, jo neve, se çfarë do bëhet, që do se do vej atje do hidhet shorti, thoshte, e kupton, vetëm nuk tha që atë ditë do bie shi apo do jetë diell. Zoti Gjokuta, zoti Berisha dhe pandemit të tjerë nuk e kanë kërkuar gjykimin e shkurtuar. Mund të vjetë nisja që ta kërkojnë të ardhmen, apo këtu është përfunduar kjo fazë dhe ju do vijoni një proces me një kalvar të gjatë dhe si do të shumë kohë? Klodi, pyetja jote është shumë e drejtë. Atëre, ne nuk e kemi kërkuar gjykimin e shkurtuar për 2 arsye. E para që mungon fakti penal, dhe nuk kemi çfarë të shkurtojmë apo të zgjasim, dhe kjo është themeli i mbrojtjes, dhe e dyta, në momentin kur ne konstatojmë akte të pavlefshme dhe të papërdorshme, gjykimi i shkurtuar automatikisht është i rrëzuar, sepse nuk mundet të pranosh gjendjen e akteve me akte të pavlefshme ose të papërdorshme në të. Kështu që kjo gjykat pikërisht këtë bëri, që i vleftësoi ato akte, i dha vlerën dhe e dërgoi në gjyq, por që sigurisht neve kemi leximin ton të ligjit gërm për gërm, faqe për faqe, edhe jo me kokosht. Atëre, çështja e gjykimit shkurtuar është mbyllur në këtë seancë dhe pa u kërkuar këtu nuk mund të kërkohet në themel. Pra këtu ngrihet dhe gjykata ja çon themelit, i cili formalisht e pranon. Por pa u bërë këtu kërkesa për gjykim shkurtuar nuk mundet ky kërkim të ngrihet në themel. Pra do kemi proces zakonshëm. Po, do të ecet me gjykim të zakonshëm. Sa i takon pretendimeve tuaja për gjyqtaren Gjoka, a keni depozituar një kallëzim penal në SPAK? Ne kemi bërë të gjitha kërkimet tona, edhe në KLG, edhe në Inspektoratin e Lartë të Drejtësisë. Sigurisht edhe kallëzimin e kemi bërë, është gati. Ata ne e kuptojmë që këtu nuk ka çarje në radhët e tyre, sepse rasti është flagrant. Ju e dini që kjo çështje u bë ditë që është bërë publike dhe nga ana e gjyqtares njerëz për çështje edhe profesionale, edhe etike, edhe morale, duhet të kishte dhënë një version të saj, një shpjegim të saj, ose të merrte ndonjë veprim, të largohej, sepse ajo do të largohet, po është më mirë kur ikën vetë me këmbë të tua se sa kur të heqin. Kështu që ne sigurisht po vazhdojmë, nuk ka mbaruar çështja, kemi dhe ne strategjinë tonë, duhet kuptoni që ne po luftojmë në një terren që nuk ka sy që shikojnë dhe nuk ka vesh që dëgjojnë. Kështu që do të na duhet të gjejmë një metodë alternative, të paprovuar, sepse është e tmerrshme të vish në gjykat edhe të jesh i bindur në kërkimin tënd, po njëkohësisht të dish edhe vendimin që do merret. Duke qenë se dosja ka kaluar për gjykim themel, zoti Gjokuta, ja do të kërkoni heqjet masës për zotin Berisha? Po tashi shikoni, masa e zotit Berisha, detyrim për paraqitje është marrë nga kjo gjykat. Sigurisht, do ta çmojmë këtë, Klodi.
Ajo që është alarmante është mas